Shkër, nuk kam diskutim se ne një institucion jemi dhe ulemi deputetet qoftë edhe në parlament, dhe komision apo në parlament, ulen me njëri tjetërin. Pra, parlamenti për këtë arsye është edhe për të diskutuar alternativat edhe për të ngritur shqetësimet edhe për të gjetur zgjidhje. Fakti që nuk gjendet zgjidhje dhe mbetet në nivelin e denoncimit, kjo pasaj është mënyra se si funksionon politika për t'u drejtuar qytetarëve për ta zgjidhur problematikën nëpërmjet votës. Pra nuk ka një mënyrë tjetër imponimi përveç se diskutimit në institucione, në këshillat bashkiak kur ne ishim pjesëmarrës, se për momentin i kemi. Disa bashki kanë qenë të qeverisur edhe nga Partia Demokratike para vitit 2019. Dhe kanë qenë më të mirat në menaxhimin, qoftë burimeve njerëzore, qoftë në administrimin e të ardhurave, ato që janë qeverisur nga Partia Demokratike. Kështu që ne nuk është se kemi mbetur vetëm në nivelin e denoncimit dhe të lënjes së problematikave aty ku janë.